Mirë se erdhët në një haul me 0 euro. Për të përfituar produktet me 0 euro, shkruani kodin DXK5395 dhe do t'ju shfaqen të gjitha këto produkte që unë po provoj në ekran. Këto çizmat fantastike, të cilat janë shumë të bukura dhe me takë shumë të rehatshme, si dhe kjo çanta, e cila është një përbërje çantash me shumë çanta të tjera brenda. Si për përditë apo si edhe për veshje klasike e keni një mrekulli dhe 10 nga 10. Pastaj shkoj me këto gjysëm çizmat këtu, që janë për dimrin shumë të rehatshme, po gjithashtu edhe shumë të bukura dhe shumë të ngrohta. Siç e shikoni, unë e kam kombinuar me një fustan në ngjyrën kafe dhe e njëjta gjë, nëse dëshironi që t'i merrni me 0 euro, shkruani kodin në ekran. Atëherë, edhe kjo çanta po ashtu për ta kombinuar me ngjyrën kafe, nuk kisha një çantë kafe dhe kemi po ashtu dhe kuletën brenda për të futur ato produktet apo pajisjet me vlerë, siç është për shembull telefoni apo edhe portofoli. Mbyllet shumë thjesht dhe ngjan shumë bukur, një model i veçantë, i cili mu duk shumë cute edhe për përditshmëri. Dhe pastaj kalojmë te këto atletkat, nuk kisha absolutisht këpucë sportive apo atlete sportive dhe e kombinova me këtë çantën, e cila personalizohet me emrin tuaj ose me të personit tuaj të dashur dhe mund të fusim edhe këtu ato sendet me vlerë. Kështu, mua më pëlqeu shumë ky haul, edhe kombinimet po ashtu. Siç e shikoni, edhe një herë mund të përdorni kodin për të marrë produktet me 0 euro. Ciao!